Atëherë, qeveria ka miratuar rritjen e pagave. Tani, bërëtëm të ndalim me dy aspekte ndryshme. Rritja e pagave dhe paga mesatare. Të statanis nga mbrapsh. Paga mesatare. Pra, qeveria synon të arri paga mesatare X. Ky për të gjithë njerëzit që diskutojnë për televizionet, për banashe, ku dëgjone, ose ata që i thonë vetës ekonomist, të vit turp, që nuk e sqaruar njëherë publikun shqiptar, që të gjithë debilit që thonë që pagën mesatare du të arrisë qeveria, nuk është e vërtet. Për arsye se, është një nocion ekonomika, nuk e di si ta shpjegoj absurdin e kësaj shprehje që qeveria do arrisë pagën mesatare. Paga mesatare është rezultante e operacioneve të tregut që qeveria, si kur përmbysta kthej dhe Hitleri të ngjallet prap, nuk ka çaj bën. Sepse nuk e përcakton qeveria pagën mesatare. Ka flukse që mund të ndikoj duke rritur në mënyrë artificiale pagën minimale si që ka rritur dhe mendohet që rritja e pagës minimale mund të ndikoj të rritja e tretë që shejtane tjera tjera, për që sësh e vërtet në Shqipëri, por nuk ka një koncept të tilë që qeveria të përcaktoj pagën mesatare. Për të gjithë ignorantët që më plasin lartë e poshtë, dhe që i quajnë veten ekonomistë, d'akord? Pra, sqarova këtë, se nuk do të sqaroj më, se nuk di çfarë të quaj, di çfarë që nuk bëhet. E vim te pjesa e rritjes së rrogave. Tani, është e vërtet që ne kemi pasur dhe rritje rroga dhe rritje pagës minimale, por a vlen kjo, a s'vlen kjo? Nuk e di. Për mendimin tim, rritja duhet bëhet nga tregu. Unë nuk kam qenë asnjëherë partizan i rritjeve që bën qeveria. Për arsyeën e thjeshtë fare. Rritja që ka bërë qeveria të pagës minimale, të paktën që ka prekur dy herët e fundit, nuk ka shkaktuar asnjë efekt real në ekonominë reale, por ka shkaktuar të vetmin efekt në të rritjen e të ardhurave buxhetore të qeverisë shqiptare. Pra, nëse ti rrit pagën minimale, ti de facto nuk i rrit pagën minimale kujt? X punojësi, sepse nuk ka mos ja pagë minimale sot në treg. Po ti je në tregun shqiptar e kupton që s'ka pagë minimale aty. Por çfarë? Ke rritur me detyrim sigurimet shëndetësore dhe sigurimet shoqërore, që është diçka që rrit vetëm të ardhurat dhe kontributet e drejtpërdrejta të kujt? Të buxhetit të qeverisë së shtetit dhe nuk vetëm në duar dhe në xhepat e konsumatorit qytetar. Kështu që në këtë sens për mua është e pavlefshme kjo.